Do të flasim sot për filmin animuar dhe për gjitha përgatitjet që po bëhen për festivalin e këtij filmi i cili do të mbahet pikërisht pra në shtator, në muajin shtator. Kam kënaqësinë të kem të ftuar në studio zotin Artur Dauti, i cili është regjisor i filmave dhe njëkohësisht piktor dhe sigurisht një pjesëmarrës, një ndër organizatorët e këtij festivali. Kënaqësi, mirëmëngjesi, kënaqësi që pranon ftesën që ju kemi në programin e mëngjesit. Po, ndërkohë edhe për publikun i cili besoj se është kurioz për të ditur më shumë në çfarë fazë jemi për momentin me përgatitjet për këtë festival që do të mbahet në muajin shtator. Që u bë situatë fare traditë realizimi i festivalit të filmit animuar, filmi ndërkombëtar të filmit animuar në Shkodër. Mendoj si vetë është edicioni i tretë dhe jemi në fazën përgatitore mbas përfundimit të gjitha pareve të filmave. Do hën juria ose thush grupi seleksionues i filmave po merret me seleksionin e filmave të cilët do të jenë pjesë e festivalit. Natyrisht ky festival si mjetëm është do thoja më i konsoliduar përse përket dy festivaleve të para, jo vetëm në prurit e filmave, autorët cilët kanë ardhur dhe kanë prur filmat në Shqipëri, por edhe përse përket organizimit. Natyrisht do të ketë një organizim akoma më të mirë do thoja, do të thjeshtohet në disa elemente të tij për të bërë më i pranueshëm dhe më i thjeshtë për të afruar publikun. Do të zgjeroj, si thosh, territorin e saj të projektimit. Pasi është menduar jo vetëm sallat e mbyllura të kinemas, është menduar shfaqjet edhe jashtë, në ambientet e cilat tashmë Shkodra i ofron me peizazhin e saj, siç është rruga këmbësore, jo vetëm e vjetra, por dhe e reja. Do të kemi, si thosh, përveç çfaqjes, do të kemi përsëri workshopet, të cilat mendojmë që ne ta vazhdojmë, ta thellojmë jo vetëm në Shkodër, por edhe në qytete të tjera të Shqipërisë. A ju do të thoja në përgjithësi për festivalin, do të thoja janë filma të ardhur kryesisht nga autorë të rritur. Kemi filma për fëmijë, po jo në atë sasi sa që kishim vjet, kemi dhe filma të realizuar nga fëmijët. Natyrisht, jo nëse u mendoj se Simet ka një prurje të madhe nga autor të pavarur ose si thua studio realizuese. Pra, prurja ka qenë më e madhe, ndoshta për këtë duhet të thojë që festivali ka marrë një drejtim tjetër. Nuk është më festival thjesht i filmave për fëmijë ose nga autor fëmijët, por është festival i filmit të animuar në përgjithësi, sepse kjo na diktoi edhe prurja e filmave. Do kjo për mua është pozitive sepse si tregon rritjen e interesit për festivalin. Sigurisht do të jenë brenda edhe seksionet e filmave për fëmijë ose të realizuar nga fëmijë, do të jenë seksion e filmave të realizuar nga studentët, cilët janë akoma në bankat e shkollës së tuaj, dhe nga autorë pavarur, studio prodhuese, të cilat zën vendin kryesor në këtë festival. Natyrisht, krahas kësaj do të rritet edhe si thosh tematika, edhe mosha e të cilës drejtohen këto filma. Domthonë problemet nuk janë më thjesht për fëmijët dhe brenda fëmijëve, por janë problemet mbar shoqërore. Janë tema të cilat i përkasin gjithë shoqërisë, mbar njerëzimit. Disa nga këto tematika që do të. Unë mendoj që ka një, kjo na ka diktuar se do të ndajmë edhe në seksionet e festivalit, janë të ndara në këtë lloj forme. Por sërish me seksionet. Sigurisht me seksionet do të ketë natyrisht është pjesa e filmave për fëmijë, e cila do të ketë, si thua, edhe jurinë e saj. Domthonë kemi një ndryshim në konceptimet e jurive. Nëse vjet kishim 3 juri, si vjet do të kemi dy juri bazë. Është juria e fëmijëve që do të merret me filmat e arsyeshëm dhe juria e të rriturve që do të vlerësojë të gjitha kategoritë e filmave të tjera, siç janë filmat për student, filmat për autorët pavarë, por edhe studiot e prodhimit. Kjo është bërë për arsye edhe për thjeshtimin e procedurave, por nganjëherë për ta bërë çik më të qartë ose më të pastër mënyrën e vlerësimit të filmave. Do thoya që ajo që është e veçantë si vjet është që krahas filmave autorë kemi filma që trajtojnë probleme sociale ose probleme që kanë bënë me të natyrës që ne themi të natyrës tematike, që do të thotë kemi filma, prurë filma që kanë bënë me luftën kundër racizmit, luftën kundër dhunës, luftën për mbrojtjen e ambientit. Pra janë këto kategori filma që duhen të ndajmë seksionet të veçanta ose më saktë jo seksionet të veçanta, por vlerësime të veçanta për këto lloj kategori filmash. Pra, filmi do të shfaqet në seksionet e tyre, ku do të ketë një kombinim mix midis gjithë filmave, qoftë filmave të shkurtër minutash, qoftë filmave të gjatë, qoftë filmave problemor, po qoftë filmave me humor, sepse ka mjaft filma të cilët trajtojnë probleme shoqërore me humor. Dhe kjo për ne është mjaft e rëndësishme, pasi një nga ato pikat me të cilat referohet filmi animuar është edhe humori, është satira. Pra, domthonë nuk do të mungojnë edhe këta lloj filmash. Natyrisht, këto lloj filmash, këto lloj tematikash kanë mbas vetes edhe teknika ndryshme realizimi, sepse filmi animuar përveç se është ide, është edhe teknologji. Natyrisht teknikat bazë janë ato të cilat realizohen nëpërmjet kompjuterit, por ka dhe filma që janë realizuara me teknika tradicionale.
Natyrisht nuk kemi teknika tradicionale të mirë filta, por kemi një kombinim midis asaj që është tradicionale dhe pjesës teknologjisë moderne që kanë bënë me periudhën e mbas prodhimit, që do thotë që filmi përpunohet grafikisht me elemente të tjera të zërit, të figurës, të efekteve grafike. Pra do thotë që ka një ecuri edhe vetë filmi animuar ndërkombëtar domthonë në botë. Sot kemi, nuk kemi më si dikur që kemi filma tradicional dhe filma realizuar me kompjuter. Sot kemi një miks teknikash. Brenda një filmi mund të jesh disa teknika, mund të jesh disa lloje materialesh për realizimin e asaj ideje. Pra nuk kemi më si përpara që kemi gjërat e përcaktuara, po gjërat janë mikse në shërbim dhe në funksion të filmit në qëllim në shërbim të idesë së autorit, sepse natyrisht filmi është ide. Filmi është mesazh, nuk është thjesht ka dhe filmat natyrës eksperimentale, po brenda këtij eksperimenti që ka të bëjë me anën teknologjike, si thua, i jepet një lloj mesazhi. Kjo është ajo që është kryesore në këtë festival. Megjithëse ende nuk janë përzgjedhur, siç e thatë edhe ju, filma që do të marrin pjesë në këtë festival, ne kemi disa prej tyre që mund ndjekim për shembull njërin, regjia na ndihmon me plane dhe ju e komentoni për shembull për çfarë filmi bëhet fjalë. Atë thoja fillimisht pavarësisht filmit që jepet në ekran, thoja që një ndihmës të madhe në këtë festival ose thjesht një pjesë përbërëse e këtij festivali do të jetë edhe si thosh Bashkia e Shkodrës. Në qoftë se 2 vjet e para ne kemi pasur një mbështetje, në këtë vit Bashkia e Shkodrës ka marrë një barrë mjaft të madhe përsipër për mbështetjen e këtij festivali. Janë drejtoritë arsimore të shkollave brenda qarkut të Shkodrës. Do të thojë është teatri me gjeni i cili na është ofruar për në dhënë ndihmën për në ambientet. Dhe thosh kryesore që është organizata Koha e Fëmijëve, e cila është promotori i këtij organizimi, i këtij festivali. Pra, domthonë tash konsolidimi nuk vjen vetëm thjesht në mënyrën e organizimit, po edhe në mbështetësit, të cilët si thosh mbështesin këtë festival. Dhe si thosh e kanë marrë, do thoya nganjëherë me një lloj xhelozie për sa herë hidhet ideja për këtë festival për ta shpërndarë në përvethe të tjera. Domthonë ata duan ta kenë detyrën. Me sa duket festivali si thosh ka ngjitur më njëherë me mbas festivalit të këngës së fëmijëve ka gjithë më një herë në qytetarët e Shkodrës dhe jo vetëm qytetarët, por edhe fëmijët, të cilët mezi presin. Dhe pjesë e këtij afrimiteti është do të thoja workshopi, do të cilën na kanë kërkuar me insistim që ne të organizojmë. Natyrisht janë ambientet e disa shkollave në Shkodër, sepse workshopi nuk dihet më vetëm me fëmijë ose me të rritur, por dihet prapë një përzierje moshash. Do të jenë nxënës të shkollës Prenk Jakova, shkollës së muzikës, do të jenë studentë të shkollës të Universitetit Luigi Gurakuqi, të cilët prapë kanë shkruar dëshirën, po vetëm përveç kësaj edhe do të thoj edhe mësues të vizatimit ose piktor të pavarur ose studentë sapo kanë mbaruar që kanë dëshirë të merren me animacionin. Natyrisht marrja me animacion nuk është një gjë thjesht për të kaluar kohën. Mendoj që brenda animacionit ka shumë elemente të cilët njeriu mund të mësojë, ka elemente të anës figurative, ka elemente dramaturgjisë, ka elemente skenari, ka elemente subjektit. Pra janë njësër elemente që të bën njeriu që të jetë kërkues ndaj vetes. Gjithmonë brenda fushës së artit ka element muzike, sepse një film pa një kolonë zanore, pa një muzikë do të ishte pak i shurdhur. Mirë, do të komentonim njërin prej filmave. Filmi që sapo pam ishte për fat ishte film realizuar nga një krijuese e re shqiptare, një student i sapo ka mbaruar. Filmi është subjekti shumë i thjeshtë, është Konstantini Dorontina, është një nga legjendat tonë. Natyrisht, duke qenë filmi i parë, është realizuar në teknika të bashkohore, është realizuar me kompjuter, jo me teknikë tradicionale. Po mund të shikojmë sërish planet atij filmi? Sigurisht, ka një konceptim çik të veçantë, do thoja nga vibrime figurative. Edhe për sa i përket animacionit, ndoshta ky konceptim figurativ i ka dhënë mundësi krijuesës që të krijojë edhe një lëvizje çik disi të veçantë. Bëhet fjalë për një legjendë, bëhet fjalë për një figurë që tashmë nuk jeton. Domthonë është thjesht gjithë mesazhi është do të thoja është në eter, nuk është konkret, nuk është material. Prandaj edhe figurat ndoshta herës janë diku të kapshme, diku të pakapshme, diku janë siluet, diku edhe kur ajo pak portret që lexohet është gati-gati si në flu, gati-gati si në mjergull. Natyrisht është filmi i parë, ka problemet e veta dramaturgjike, ka problemet e veta në animacion, por megjithatë më duket një nisje mjaft pozitive e vetë autores. Për fat, unë edhe vetë kam realizuar dy legjenda para disa vitesh. Mendoj prapë ta vazhdoj historinë e legjendës, ndonëse çuditërisht ka një koincidencë që po mendoj ndoshta për të njëjtin subjekt. Përveç për fat keq është vetëm film shqiptar dhe kjo është do thoja një nga mangësitë jo vetë festivalit, por zhvillimit të filmit animuar në Shqipëri. Domthonë kjo nxjerr një problem tjetër. Mungesa e filmit shqiptar në këtë festival është një mangësi e cila për mua duhet patjetër të
të mendohet në mënyrë që jo thjesht për të konkuruar në numër filmat e huaj, por duke pasur një numër më të madh filmash të animuar, do të kemi një cilësi më të madhe të realizimit të tyre. Dhe nëse pretendojmë për të pasur një lloj krahasimi me filmat e huaj, mendoj se është prodhimi që do të rrisë cilësi, jo vetëm nëse do provojmë 22 filma në vit, për mua është shumë e pakët. Pas kësaj dalin tek një problem tjetër, se çfarë duhet trajtoj filmi animuar shqiptar dhe nëse duhet vazhdoj, ku duhet shkoj. Unë mendoj se problemet e filmit animuar shqiptar për fat keq sa vijnë edhe rëndohen. Them këtë sepse nëse dikur para 90-s ishte detyrë plan për të realizuar një numër të caktuar filmash me një tematikë të caktuar. Mbas vitit 90 mendoj se kjo gjë thosh ra. Por në të njëjtën kohë ra dhe prodhimi i filmit. Sigurisht ndryshimet ekonomike me kostoj e filmit shkojnë drejt kostos reale, ishin faktorë që ndikuan. Hikja ose largimi një pjesë më të madhe të krijuesve ndikoi edhe në cilësinë, edhe jo vetëm në cilësinë, por edhe në numrin e krijuesve që merresh në film animuar. Por mendoj se mbas 20 vjetësh ka ardhur koha që kjo gjë të rishihet pra, me. Pra, do të rikthehet, le të themi. Të rikthehet, domthonë, edhe qëllimi i festivalit në shtatë. Qëllimi i festivalit, organizimi workshop-e ka të çon drejt saj, domthonë, e ri organizimi, do thoja, unë të filmit animuar shqiptar, i ri parjes ose e ri konceptimit nga pikpamja e mënyrës së prodhimit të filmit animuar. Domthonë, thjesht duhet një lloj dashamirësie. Nuk është film që kushton në sensin sa që kushton një film artistik me aktorë të gjallë. Por ka dhe i kostën ti, mendoj që reaktivizimi, si dhësh, në numër i film të animuar, ka të bëjë dhe me, si dhësh, punësimin ose me angazhimin e shumë të rinjve krijus, që kanë marrë artë figurative ose për regji filmit, të cilët mund të jenë pjesë e filmit të animuar, fare e mirë. Pra, do më thënë, nuk është thjesht, po bëjë film të animuar për të bërë, për të pasur një film. Unë mendoj që është aktivizimi të rinjve krijus, që kanë dëshirë dhe pasion film animuar. Sigurisht, ata me këtë do të cilin frym të re, do të cilin njëra të reja konceptimi, qoftë grafike, qoftë rizoriale, dhe nuk do të mbetën më ke ajo që quhet pjesë tradicionale, për të cilin e prap jemi krenar, do të toja, pasi kur shohim hera herës filmat tanë, mendojmë që shumë është punuar për të lëgjinje. Dhe, do të toja, një nga seksionit e veçanta, ose, si thush, një pjesë, a që quhet pjesa e vlerë e festivalit, është edhe ritransmetimi, ose riprojektimi i disa filmeve të animuar shqiptar. Sigurisht kemi një prodhim për rreth 300 filmash, nuk do të jetë 300, dhe 3 vjet festivale na kanë lejuar që ky numër i madh pothuajse të projektohet çdo vit. Domthon pra do të kemi edhe një seksion të veçantë, do të quhet një seksion panorama ose do të quhet retrospektiv të filmit të animuar shqiptar. Me këtë rast do të nderojmë edhe dy krij nga krijuesit e parë të filmit të animuar shqiptar, siç është Vlaç Dobroniku, që mendohet të vijë nga Amerika, mm-hmm. dhe Bujarka Petxhill. Pra do të jetë një seksion veçantë për dy këta krijues. Pra do të pyesja në fakt për autorët, cilët autor pritet të vijnë, të jenë të ftuar. Për sa i përket festivalit emra të njohur, për sa i përket pjesës shqiptare, pasi është menduar që për ta dy krijues të ketë një moment të veçantë brenda festivalit. Do të kishin dëshirë të kishin dhe autorin, operatorin e parë të filmit animuar shqiptar, Tomi Vaso, por fat keq nuk jeton. Po mendoj të thrasim ata të cilët e kanë filluar filmat e animuar shqiptar, siç është operatori Beqir Vaqari, mund të jetë do të kishin dëshirë të vinte ndoshta edhe vetë Vangjysh Valla, prap një nga operatorët e filmit animuar, Ivan Kondakçi, Leonard Dori apo dhe Sonja Mamaqi. Kështu që për sa i përket pjesë shqiptare, ne kemi çik më të prerë dhe më të përgatitur situatën. Për sa i përket huaj, pastaj thash, jemi akoma në fazën e seleksionimit. Domethënë është parë një pjesë e filmave, që janë kryesisht filma të realizuar nga studentët, por ndërkohë po shihen filma të realizuar nga studet prodhuese ose autor pavarur dhe filma për fëmijë, dhe me seleksionimin e filmave, sepse është mbledhur një grup prej 3-4 vetash, cilët shohin filmat dhe vlerësojnë, se thosh, me një lloj sistemi pikësh që kemi ndërtuar ne. Edhe në bazë të pikëve, pastaj filmat do të jenë për konkurrim, do të jenë filma që do të projektohen dhe mbas kësaj do të fillojë, si thosh, edhe thirrja e autorëve. Ndërkohë, për sa i përket juristës, gjithmonë është përcaktuar që do të marrin pjesë. Numri i pjesëtarëve juristë do të jetë 5, brenda të cilëve do të jetë mendohet të jetë një autor shqiptar. Janë menduar emrat më të mirë të animacionit sot, pasi do të themi gjithë që festivali është pjesë e ECFA, që është një organizëm ndërkombëtar i festivaleve të filmeve të animuar, ku bën pjesë edhe festivali Anifest Rozafa, dhe me drejtuesit e këtij organizmi ne sot kemi marrë ata emra, kemi propozuar për të dhënë emrat më të mirë të animacionit, ashtu që ishin vjetë, se që ishin dhe për vjetë. Do të thoja që rëndësit veçantë ka dhe përhapje geografike e filmëve cilët kanë ardhur. Prapë, do mund mendoj që geografikisht ne jemi mjaftë mirë. Do mund po thuj se kanë ardhur nga gjitha vëndet e botës, qëfë nga Amerika Latine, qëfë nga
Amerika e Veriut, qoftë nga Azia, nga Afrika, kemi një film të bërë nga Burkina Faso, një film shumë interesant. Do të thotë që kemi një numër të madh filmash nga studio të ndryshme, qoftë në Francë, qoftë në Gjermani, në Holland dhe çuditërisht kemi një numër të mjaft të madh të filmash nga Kina. Të cilët madje edhe autorët e tyre kanë shprehur dëshirën edhe për të ardhur në Shqipëri. Një pjesë e këtij numri të madh studentësh që mendohet të vinë, kryesisht studentë, është pjesa e organizimit pastaj që na takon neve, që është pjesa e organizimit të një kampingu. Që mendohet në rast do të kemi ardhje studentësh ose krijuesish të rinj që kanë dëshirë të vinë shohin festivalin, sigurisht brenda atyre kushteve që ne kemi. Do të mundohemi të organizojmë kampingjen në përpikat që mund të jenë me interes në Shkodër, ku ata do të cilësh do të jenë të pavarur në mënyrën e jetesës së tyre, do të krijojmë, mjafton të krijojmë kushtet, ambientet, ku ato dhe pastaj do të krahas sa do të jetë elementi i turizmit, pasi Shkodra mendoj që ofron shumë si thosh pika ku ata mund të vizitojnë, mund të shohin. Sigurisht, edhe në atë krahas natyrës argëtuese të festivalit që është filmi, natyrës edukative, një element tjetër do të ndihmojë. Do të thoj Shkodrën është pjesa e turizmit, pasi mendohet që të organizohen edhe vizita me këta të ftuar në Shkodër, po edhe jashtë, ndoshta në Lezhë, ndoshta në Shëngjin, ndoshta në vend diku afër. Kjo do të shikohet në varësi të mundësive do të krijohen. Pra, do të thonë festivali nuk do të jetë thjesht një kompeticion ku do të shfaqen filma, do të vlerësohen ata filma. Jo, ai do të jetë gati lloj feste. Do të jetë një festë e madhe popullore për filma animuar, radhë parë, por edhe për vetë qytetarët e Shkodrës, pasi ne mendojmë që një pjesë të filmave të shfaqim edhe në rrugën këmbësore të re, të porsa ndërtuar, dhe brenda saj mendohet të jetë edhe një lloj panairi me gjithë mbështetësit që mendohet të jenë të mbështesin festivalin, qoftë firma, qoftë biznese, qoftë institucione që janë të interesuar për festivalin, do të kenë brenda tyre si thosh atë çadrën me cilën do të reklamojnë, do të promovojnë si thosh prodhimet e tyre. Pra, domethënë do të jetë gatgjellë një panairi kulturor, një organizim i mirë menduar. Sigurisht, sigurisht. Tash gjithmonë kjo është me mbështetjen e bashkisë, veçanërisht të kryetarit të saj. Po, për të dhënë më në brendësi ndoshta të tematikave që trajtojnë këto filma, kemi edhe një film tjetër dhe ju komentoni. Ky është një film i një autori holandez. Një film që unë sapo e kam parë, domosht ka pak kohë që kam parë. Natyrisht është një film për të rritur. Historia shumë e thjeshtë, por ajo që është interesante është teknika e realizimit. Sigurisht është brenda është pjesa kompjuterike dhe pjesa tradicionale, pasi ka shumë elemente të vizatimit me dorë. Domthonjë, ajo që është interesante, ka shumë filma ku krijuesi mundohet të vizatojë vetë. Pra, domthonjë ka një tendencë në filmin animuar sot, sidomos në filmin autor. Bëhet fjalë gjithmonë festivali ka të bëjë me filmin autor. Po. Me kalimin e kohës ne mendojmë që të fusim brenda festivalit edhe atë që quhet marketingu i filmit. Pra, si çdo festival krahas pjesës konkurruese ka dhe atë që quhet marketing, tregun e filmit. Kjo është nevojshme, pasi është krijuar një moment lidhje jo vetëm midis krijuesve në mes tyre, por edhe midis krijuesve dhe prodhuesve. Pra, mendohet që dikur të jenë brenda edhe prodhues. Ku do të ketë ndoshta seancë veçanë, mund të jetë edhe filmi televiziv, filmi serial, pasi në gjitha festivalet ka është dhe pjesa e marketingut ka të bëjë, vinë producentët, vinë regjisorët, krijuesit me dosjet e tyre përkatëse dhe takojnë producentët për projektet që kanë. Klasë, jo vetëm për filmat të autor, po edhe për filmat serial. Natyrisht, ky është një film që është gati lloj gagu për mendimin tim, po që është një film mjaft interesant dhe mjaft i këndshëm edhe në subjektin e tij. Gati pronari i lokalit shkon për të pirë një kafe në lokalin e tij dhe aty has me atë lloj kamarieri që janë nxin jetën vetëm duke bërë llogari. Domthonë filmi është subjekt shumë i thjeshtë, por mjaft interesant, sigurisht është interesant. Në përgjithësi filmi animuar, sidomos filmat që kanë ardhur, jo vetëm si vjet, po edhe film, përgjithësi janë të qartë nga pipamja e subjektit. Pasi vetë natyra e filmit është jo vetëm narrative, po është nganjëherë edhe flet me gjuhën e simbolit. Dhe gjithmonë elementet narrativ shkojnë drejt simbolit dhe kjo është ajo çka bën interesante filmin animuar. Domthonë të jep mundësi që filmi animuar të flasë me mjetet shpresë nga më çuditshmët. Do kemi tjetër mënyrë konceptimit të filmit animuar. Domthonë ku thjesht kjo është vizatimi bërë me dorë gati dhe titrat janë të bëra me dorë. Siç ka dhe filma të tjerë pas sa që janë të realizuar 100% me animacion kompjuterik. Do të përmendja këto filma të ardhur nga Kina, që janë filma jashtë interesant, ku brenda subjekteve të tyre që kanë të bëjnë me historinë, me kulturën, e cila është një element prapë mjaft i rëndësishëm, pasi ne ballafaqohemi brenda këtyre filmeve me kulturat e shumë popujve në botë. Domthonë nuk kemi vetëm thjesht ballafaqim personazhe, subjektesh, por edhe kulturash në mënyrën e konceptuarit, ka mënyra
hera-herës mënyra e jetesës sepse të popujve të ndryshëm, nga mënyra si ata i perceptojnë ndoshta të njëjtën ngjarje, ndryshe perceptojnë ato, ndryshe perceptohet diçka tjetër, ndryshe ndoshta edhe tek ne. Pra janë shumë elementë që të cilat na ndihmojnë ne, jo vetëm ne si krijues, por përgjithësi edhe spektatorin për të kuptuar se ç'ndodh nganjëherë në botë, qoftë nëpërmjet filmit animuar, sepse pjesa e tyre më e madhe kanë subjekt të mirë fillt. Pra tash nuk janë, kemi shumë pak filma që quhen eksperimental në aspektin teknik. Përgjithësi janë filma që trajtojnë subjekte. Në festival. Ndoshta nga që festivali ka menduar për sigurisht, marrë pjesë. Sigurisht. Jo, filmi i animuar si çdo lloj gjinie tjetër kinematografike ndërtohet mbi bazën e një subjekti. Pra ka një skenar, ka një zhvillim teknik ose real, ka një, si thosh, zgjidhje grafike dhe më tej pastaj shkohet tek realizimi i filmit. Pra, nuk është asgjë, si thosh, në mënyrë rastësore. Rastësore, absolutisht jo. Çdo gjë është e menduar, është e konceptuar, pra, domthonë ka të njëjtën procedurë që veprohet me një film artistik. Vështirësia është akoma më e madhe pasi rolin e aktorit duhet ta bëj o regjizori ose animatori, pra vështirësitë nga vipamja. Kërkon një punë fizike janë të mëdha. Ajo që është interesante prapë te festivali do thojë që është si thosh, mënyra e të konceptuarit të subjekteve. Domethënë ajo që ne na vë çik përball këtyre filmeve është nëse ne jemi çik më narrativ, edhe kur mundohemi të jemi simbolik, prapë e fusim narracionin në mënyrë gati ngjëherë jo shumë të këndshme. Sigurisht kjo vjen edhe nga mungesa e shkollës, sepse do thoya një element tjetër festivalit janë në ballafaqimi i shkollave të animacionit. Kemi mjaft shkolla që vijnë nga Franca, kemi shkolla animacioni që vijnë nga Anglia, që vijnë nga Gjermania, që vijnë nga Belgjika, nga Finlanda, vendet nordike. Po ashtu edhe nga Kina prapë është një shkollë animacioni, është që vijnë nga Italia. Pra, janë shkolla me të cilat ne ballafaqohemi pothuajse në mënyrën më direkte. Këtu duhet prek një problem tjetër që ka të bëjë me shkollë animacioni në Shqipëri. Domthonë, qofse ne e filluam së dush animacionin rreth viteve 75, që është filmi i parë Zanë dhe Mirë, dhe vazhduam atë deri në vitin 90 në mënyrë autodidakte. Pra, shkolla jon ishte filmi, domthonë bënim film, sonin, diskutonim, aprovonim ose aprovonim, shikonim në libër tek tuk, sepse filma ishte vështirë për të parë, studio ishte vështirë për të vizituar. Mirë po mendoj që edhe mas viteve 90 mendonim që kjo situatë do të ndryshonte, por me sa duket koncepti prapë do të dal prapë tek e para për filmin animuar sa vjen edhe bie, domthonë dëshira për të pasur një film të animuar shqiptar sa vjen edhe bie, pasi nuk shoh asnjë lloj interesi. Po pse nuk investohet më shumë? Investimi edhe nga ana e shtetit. Në animacion sigurisht, nëse në Angli kemi një shkollë mbretërore të animacionit, pra një shkollë mesme e cila presupozon që do të nxjerrin më vonë artistë të animacionit. Në Shqipëri janë tentuar disa herë për të futur, me sa duket, o nuk kuptohet, o nuk mungon dashamirësia. Nuk di ta shpjegoj, por janë dy tre tentativa që janë bërë kanë dështuar. Do të përdorë një fjalë ironike me sukses në realizimin e këtyre shkollave. Ka një afrimitet nga një universitet privat i cili kërkon të organizojë workshope. Uroj që ky workshop të jetë premisë për të hapur më tej një ndoshta jo shkollë të mirë film, por të paktën një kurs disa mujor për sa i përket animacionit. Pasi animacioni nuk është thjesht film. Për mua animacioni është i kudo gjendur në jetën tonë. Animacioni e kemi në televizion. Në çdo moment që ne shohim një sigël grafike, shohim një videoklip, aty kemi animacionin. Animacioni mund të jetë në një kopësh fëmijësh, pra, domun një animator i mirë mund të bëjë çuditëra në një kopësh fëmijësh. Mund të bëjë çuditëra në një shkollë ku ka nxënës me probleme jo vetëm fizike, por edhe ndër. Pra, domun animacioni është pjesë e njeriu i cili ka fantazi dhe me fantazinë e tij ai mundohet të krijojë me gjëra sa më të thjeshta, me gjëra sa më të zakonshme, të krijojë gjëra sa më të bukura të çuditshme. Siç rëndom shohin tek fëmijët që ai mundohet marrë me gurë, me elemente të tjera që gjen natyrë dhe krijon situata nga më të ndryshmet, ai ta gjë bën edhe animatori. Pra, fusha animacioni është mjaft e gjerë. Mund të futet në elementet në kërkimet shkencore. Sigurisht nuk diskutohet më për elemente të realizimit në mënyrë tradicionale, por kompjuterike. Pra, me teknologjinë. Sigurisht teknologjia është pjesë, unë do të thoja që teknologjia nuk është primare, po është pjesë e realizimit të gjithë këtyre që ne duam të bëjmë, qoftë në fusha ndryshme, qoftë në letërsi, qoftë edhe në muzikë, qoftë edhe në sigurisht në kinematografi, por edhe në qoftë në biologji, në fizikë, ka shumë gjëra që mund të shpjegohen nëpërmjet animacionit. Pra, animacioni është një koncept, do thoya unë, që gjen shtrirë në të gjitha fushat e shkencës edhe të
Shkencave, jo vetëm zakte, por edhe shoqërore. Zoti Dauti, ndërkohë ndoshta një pyetje naive, ndoshta deri diku e shikuesve, do të ishte pse na duhet një festival i filmit animuar në momentin kur ne nuk është se kemi shumë prodhim të këtyre filmave të animuar. Për arsye të ndryshme, për arsye cilat ju edhe i përmendët gjatë kësaj bisede deri në këtë moment. Në momentin që lindi ideja për festivalin ndryshe nuk është e vonë, shumë e hershme. Që ka hershme pas duke parë që në përgjithësi mungonte një interesim për filmin animuar, atëherë u menduam ne si krijues që iniciative e Zotit Artan Maku, i cili krijoi një organizatë për fëmijë për organizimin e një festivali të filmit animuar për fëmijë. Pra, domthonjë ideja fillestare ishte për të afruar fëmijët pranë animacionit, pasi animacioni është një fush e cila nuk i ndan fëmijët, nuk krijon elemente veçantë, po i grupon, që do thotë që bashkohen disa fëmijë për të realizuar një gjë. Nëse piktura e mban fëmijën pak më të izoluar, nëse muzika e mban deri diku të izoluar, sepse ai dhe instrumenti, ai dhe të lajë. Cili me instrumentin. Po kur animacioni krijon një element tjetër që ka të bëjë edhe nga pikpamja psikologjike, që është mjaft pozitiv. Bashkimin ose shoqërizimin e fëmijëve. Natyrisht kjo ishte ideja fillestare, më pas me kalimin e kohës, duke parë që kishim edhe një lloj prodhimi të filmit animuar, nuk është se ishim në parametra zero. Dhe ndërkohë ishte, si thosh, ajo tentativa për ta rizgjuar dëshirën për animacionin, pasi po fike, si thosh, ajo llampa ose ai qiriu animacioni që filluar të shkonte drejt fundit dhe për të mos e lënë të fike fare sepse janë 35 vjet, nga 37 vjet animacioni në Shqipëri. Është një punë kolosale e bërë nga krijuesit shqiptarë, janë mbi 80 krijues, të cilët kanë realizuar rreth 300 tituj filma, që nuk janë pak, por mua është një pasuri mjaft e madhe kombëtare. Pasi edhe filmi animuar ashtu si gjendjet e tjera të kinematografisë janë hyn ke vlerat kombëtare, ke pasuria kombëtare. Kështu që mendoj që filmi animuar ashtu si të gjitha gjendjet e tjera ka nevojë të zhvillohet, ka nevojë të realizohet, ka nevojë të prodhohet, sepse do të njëjtë gjë mund thonë edhe ne për gjendjet e tjera, për çfarë duhet dokumentare, për çfarë duhet film artistik. Do un kam përshtypje se një shoqëri njerëzore ka nevojë për të gjitha. Sigurisht nga mundësitë, nga aftësitë ka të bëjë me sasinë e prodhimit, por është në mënyrë të domosdoshme, sepse këto gjini kanë dhe pjesën e tyre të pozitive. Pra, për krahas edukimit, krahas argëtimit, unë mendoj se krijon një element tjerë për krijimin e një shoqërie mjaft solide, një shoqërie të bashkuar, një shoqërie bashkëpunuese. Duket si fjalë thënë herë, po mendoj se nëse merr 2-3 fëmijë që diskutojnë një subjekt, ashtu siç na ndodhin në workshopet, që diskutonin për skenarin, diskutonin për personazhet, kjo nuk i lejon ata që secili të shifte punën e tij, po se ajo ishte një punë që duhej bërë në grup pra dhe ata bashkoheshin. Kjo njëta një gjë ka ndodhur edhe me studentët, me ne. Ka qenë pjesa e diskutimit, ka qenë pjesa më interesante e realizimit të një filmi, ku diskutohesh për skenarin, diskutohesh për personazhet, diskutoheshin deri për sekuenca filmike ose për mënyrën e lëvizjes animacionit të figurës. Pra, këto elemente të cilët i bën njerëzit më njerëzor. Më bashkëpunues. Më bashkëpunues, po bëjnë më njerëzor. Domethënë ideja e diskutimit, e debatit është mjaft pozitive. Se sa dhe debatit krijues, nuk është debat thjesht për debat, është debat krijues i cili në një të kohë ti debaton, diskuton me kolegun tënd ose me bashkëpunëtorin, por ndërkohë dhe mëson nga ai. Pra, domethënë është një mënyrë zhvillimi, qoftë edhe nga pikpamja personale. Sepse dikush lexon një gjë, dikush lexon gjë tjetër. Pra, gjitha këto gjërat, gjitha këto njohuri, dije që çdo njeri përfiton në mënyrë individuale, i shpreh në tavolinë bashkë me bashkëpunëtorin. Pra, kjo ka të bëjë me zhvillimin jo në individit, por dhe shoqërisë, por në ratë dhe kryesore, është që i jep një vlerë tjetër edhe veprës të cilët do të realizohet në të ardhmen. Pra, kemi një rritje cilësore, do thoja. Kështu që rritja cilësore në gjithë element krijon ka një rritje cilësore të gjithë shoqërisë, do thoja. Sepse debati do detyrohet që ti të vazhdimisht të shletosh, të lexosh, të njihesh me teknologjinë e re, sepse vazhdimisht teknologjia ndryshon, aq më tepër sot teknologjia ndryshon gati me ditë, jo me ndryshon shumë shpejt. Absolutisht. Dhe unë do të pyesja në fakt nuk e di nëse ka një ndarje, një raport ndërmjet filmave autor dhe atyre serial që do të jenë pjesë e këtij festivali. Do të jenë filmat autor bizotrues? Jo, në përgjithësi festivali këto 3 vjet janë bëhet fjalë për filma autor, pasi vinë në konkurrim autor të veçantë ose studio prodhimi. Për sa i përket filmit serial, sigurisht është në gjepsir? Në mendjen tonë, si thua, ideja e futjes edhe filma serial, por kjo do të kërkonte një organizim tjetër, më të madh ndoshta të vetë. Pra ndoshta atëherë nuk bëhet fjalë. Festivali sigurisht nuk bëhet fjalë, sepse do të mendohet për një mbështetje edhe më të madhe edhe nga organizmat, jo vetëm në Shqipëri, ndoshta organizma kombëtare që kanë ose me studio të mëdha prodhimi, pasi filmi serial ka tjerë parametra. Për fat unë jam duke lexuar për interesat e mia një material i cili flet për mënyrën e prodhimit të filmit animuar me seri.
pra domthon ai ka koncept tjetër dhe normalisht kjo lloj mënyrë prodhimi kërkon edhe tjetër mënyrë tregu. Pra domthon filmi serial duhet si të është organizuar se duhet paraqitur në momentin që ti mendon të kesh edhe tregun për këtë lloj filmi. Pasi bëhet fjalë për jo për 5-6 seri, por bëhet fjalë për filma me mbi 50 seri, mbi 100 seri, ndoshta edhe më shumë. Edhe kosto, ja sigurisht. Sigurisht edhe kosto, pastaj ka parametra të tjera prodhimi, mënyra e organizimit, mënyra e përgatitjes asaj që quhet dosje prodhimit. Sepse brenda dosjes ka janë subjekte që mund të jenë me 1, me 2, po mund të jenë me 10, 15 personazhe, dhe çdo personazh do të ketë si thosh atë dosjen e tij, do të ketë animatorin e tij, do të ketë krijuesin e tij. Ndoshta në një moment tjetër që do të vi rasti, do doja të sillja, që do të flasim për filmin serial. Ka material mjaft interesant për një serial mjaft të njohur, siç është Simpsons, familja Simpson, dhe kam se thosh një libër të trash që është dhuratë nga miku im Vlash Dobroniku, e cila tregon mënyrën se si është punuar me personazhet e këtij filmi, pra për treguar punën kolosale, punën mjaft të rëndë, thoya në vepamje, jo vetëm intelektuale, por edhe fizike të realizimit të një filmi animuar, për mënyrën e konceptimit të atyre personazheve që ne ngjëherë i shohim në duken si vizatuar thjesht, por ata për ato është krijuar një punë, është bërë një punë mjaft e madhe. Pra, domethënë, është tjetër koncept, tjetër mënyrë filmi serial, sigurisht nuk bëhet më me individ, nuk bëhet më me 2-3 veta, po bëhet me bashkim studio të mëdha prodhuese, të cilat bashkunohen ndoshta edhe me stacionet televizive, të cilat janë të interesuar për pasur brenda programeve të tyre një film serial. Natyrisht. Janë më të shumtë edhe. Sigurisht. Dhe do të thoja këtë që në përgjithësi filma serial sot realizohen jo në vendet e pasura, por në vendet e varfra, pasi krahu i lirë i punës. Krahu i punës është mjaft i lirë. Domata, si do të kapitalet kryesore bazit i transferojnë në këto vende ku ka natyrisht vënda që edhe punohet, janë të përmendura kryesisht India, në Kinë prodhohen, në Korenë e Jugut, pasi aty ka animatorë shumë të mirë, ka realizues shumë të mirë, por që natyrisht pagesa është më ulët. Po, që është element i fitimit. Duhet të jetë një emision tjetër më vetë që ky do të jetë ndoshta që filmi të animuar. Për të sqaruar dhe si organizohet edhe e ardhmja e tij, pse jo, e këtij filmi animuar serial. Ndërkohë të flasim pak për çmimet, është menduar për çmimet që do të ndahen në këtë festival, çfarë do të përfshinë. Sigurisht, patjetër çdo festival finalen e tij ka çmimet. Është menduar që nata e fundit jetë një natë feste. Jemi në dyshe të realizojmë jashtë atë pjesë që quajmë pjesën këmbësore të Shkodrës ose teatrit Migjeni, pasi na duket një ambient mjaft i përshtatshëm, ngaherë edhe mjaft luksos, do thoya në pikpamjet të një evenimenti të tillë. Natyrisht do të ketë juria, do të ketë pjesën e saj dhe juria e fëmijëve do të ketë pjesën e saj. Juria e fëmijëve do të merret me çmimet e filmave të për fëmijë ose të realizuar nga fëmijët. Do të ketë një çmim të parë, një çmim të dytë, një çmim të tretë, pastaj do të ketë çmim për kategori, që mund të jetë për personazhet, mund të jetë për skenarin, subjektin, nuk mendoj për regjin, nuk mendoj për regjin, pasi natyrisht elementi i regjisë është element çik më i vështirë për të perceptuar nga fëmijët, por pjesa e subjektit, që aty duhet filmi më i mirë, ata mund ta perceptojnë fare mirë, personazhet gjithashtu, po edhe mënyrën e animacionit mundet. Kurse për sa i përket filmit tjetër, do të ketë natyrisht filmi më i mirë i festivalit, do të jetë filmi çmimi i bazë. Pastaj është menduar që krahas çmimeve të tjera që kanë bënë me element prapë të filmit, që mund të jetë animacioni, mund të jetë pjesa grafike, ndoshta mund të jetë kolona zanore, do të ketë për filma të veçantë që do të jenë çmime speciale nga juria për filmat të natyrës tematike. Domthonjë që filmi më i mirë do të jenë çmim për filmin më i mirë për sa i përket ambientit, filmin që tratën temën e mbrojtjes së ambientit ose luftës kundër dhunës, sepse ka mjaft filme të kësaj natyre, thash, dhe kështu që do të ketë çdo film do të ketë nga një kategori, një çmim për këtë lloj kategorie. Natyrisht këtu është përmbledhja e projektit që ne. Po përgjithësi do të mendohet që ose është menduar më saktë që filmat më të mirë, filmat e rritur, qoftë nga pikpamja artistike, regjisoriale, skenarit, po edhe që kanë elementë të veçantë që janë interesant të vlerësohen me çmim. Sigurisht është juria kjo ditë, do të ketë një çmim publiku, dhe do të ketë një çmim mediaje, pasi mendohet jetë edhe një uri me gazetar. Natyrisht jemi të atashuar pra një medie e cila është interesuar për festivalin dhe ajo mendon që dhe nga ana saj të japi një çmim. Sigurisht do të jenë çmime të dhëna edhe nga mbështetës të festivalit, që do të jenë institucione me emër. Por mendoj që është ende herët për të folur për këtë lloj emrash. Po duke qenë se jemi në kuadër të 100 vjetorit të pavarësisë, do të ketë ndonjë film që do të lidhet me këtë tematikë në kuadër të këtij eventi? Me sa duket i vetmi film që flet
për këtë, jo që fletë për këtë periudhë, po që ka lidhje me këtë periudhë, është filmi i autores shqiptar që është Konstantina Durantina, mbështetur në eposin e Krishtinëve, që sapo pam, mendoj që është i vetmi element. Të realizosh një film për historinë, natyrisht duhet të ishin bërë përgatitje të paktën disa vjet më parë. Thash, në projektet tona pas asaj krijues ekzistojnë filma me temë historike. Sa mund të realizohet edhe më vonë ndonjë? Mund të realizohet më vonë, kjo varet thash nga mbështetja, sepse filmat të kësaj natyre natyrisht do të kërkojnë më shumë njerëz, do të kërkojnë më shumë fonde për të realizuar. Plus, nuk mendohet të realizohet thjesht me teknika tradicionale, por ndoshta do mendohet një teknikë shik më bashkohore për të qenë më prezantues në jo vetëm brenda këtij territori, por mbas edhe jashtë këtij territori. Tendencat ose si thosh elementët janë dhënë, sepse thash janë realizuar rreth 3 legjenda dhe nuk janë legjenda të cilat nuk kanë lënë mbresa, kanë lënë mbresa mjaft. Por mendoj që ka ardhur koha që të filmi animuar shqiptar të shkojë ndoshta drejt kësaj. Edhe ju vetë jeni përkushtuar legjendave. Sigurisht. Domthonë unë doja të vend ta vazhdoja, ta mbyllja, po ta vazhdoja ndërkohë krimtarin tim ndërmjet të legjendave. Thash është një element, një legjendë që unë i kam hyrë po thuj, po punojmë me të, dikur punojmë me legjend tjetër, po me së duke thashe kjo pjesa tjetër që të stepe dhe nuk të lejon që të rezosh, po mendoj se dhe kryshet tjetër e kanë dëshirë për të bërë. Po mund t'jem për shumbull kryuesit, artistët e rinj, ata që mund të jem pjesë e një filmi të tillë, jo vetëm film që mund ketë tipare të që lidhen me eventin e 100 vjetorit të pavarësisë, por edhe filma të tjerë, mund kanë mundësi të rinj, a mund të shpresoni ju që ata të shfrytëzojnë më mirë teknologjinë për cilësi dhe prodhime të reja? Brezi ynë pothuajse domthonë është ka mbetur në pakët pra, kështu që kjo gjë takon brezitrin, një nga këto kurioset e reja, domethënë është edhe vajza që Marvina, mos gaboj këtë emrin, që cila kishte prur këtë lloj subjekti dhe mendoj që është një element mjaft pozitiv, por mund të them janë edhe disa djem të rinj të tjerë që punojnë me filma animuar në mënyrë pak sa të pavarur ose të lidhur me ndonjë studio prodhimi, por që kanë premisa për të bërë filma mjaft mirë. Kështu që unë mendoj që elementi ekziston, elementi artist, por problemi është që mbështetja pastaj. Edhe dëshira ekziston, talenti. Nuk mund të marr më përsipër që të filloj filmin ta mbaroj i tërë vetë, sepse është lodhshme, do thoja. Por në çështë do të bëj pjesën që më takon më, patjetër do të ofroja jo vetëm piktor, por dhe animator, të cilët do të ishin pjesë e filmit. Në kohë për ta do të ishte edhe një lloj shkolle, po edhe një lloj si thosh stafete e lënë në duar ndoshta mjaft sigurta. Zotë Eutin, ne kemi mbritur kështu edhe në fund të minutave që kishim në dispozicion për trajtuar këtë temë. Ishte vërtet interesante ta trajtonim në këndvështrimin tuaj edhe me gjitha përgatitjet që ju keni bërë për këtë festival. Ju falenderojmë shumë dhe urojmë shumë suksese në festival. Dhe.